demokratët dhe demokratët e Shqipërisë janë të vetëdijshëm, se janë gjithashtu në një revolucion të pandalshëm, në një revolucion të një rëndësie jetike, për fatin e demokracisë në Shqipëri, të shoqërisë shqiptare dhe Shqipërisë të tërësi. Ndaj edhe ata mbetën të gatshëm në çdo kohë për të përmbushur çdo mision, çdo detyrë që do kërkohet në avancimin e kauzës sonë. Ndërkohë, Komisioni vendosi t'i komunikoj deputetit Lulzim Basha vendimet supreme të antarësisë Partisë Demokratike në aktin më historik të lirisë në gjatë pluralizmit, siç ishte referendumi i datës 18. Dhe ky akt, siç e dini, ishte shkarkimi, ratifikimi i shkarkimit për cilin vendosen me vot të fshehtë 4.446 delegat të kuvendit të thirrur nga antarësia me datën 11 dhjetor 2021. Si një akt protokolar dhe jo detyrim, sepse detyrimi është shpallë për të gjithë para gjithë shqiptarve, deputetit Basha do t'i dërgohet një shkres, ku do t'i komunikohet, do t'i njoftohet me shkrim për këtë vendim. Ndërkohë, për të gjithë antarët dhe antarët e Partisë Demokratike, 24.000 të ri, të reja, bura dhe gra që votuan me datën 18 dhjetor, për të gjithë shqiptarët në Shqipëri dhe kudo që ndodhen, Komisioni vendosit njoftoi se antarësia e Partisë Demokratike është në këmbë dhe e vendosur të zbatoj vendimin e saj. Pra, vendimi i marrë do zbatohet pa asnjë lloj hezitimi. Paralajmëroj këtu deputetin Basha.